A semana me cuspi e me chupou na da cruz. Não bem que isso chama. Género, ninguém aqui de popa, sai de lá. Não, që janë do të përmitit. Kuj kanë që të qeveritarë? Të pastaj për Nuk kena probleme. Qyteti është shumë mirë. Qyteti e zonat urbane përgjithsisht tani nuk kena sinjale të tjera. Ju kujdesem se nuk diet çfarë është situata. Jo, do ne jemi 100% nga dëshmëri. Nëse vazhdon me këtë ritëm apo rritet ritmi, pa diskutim do ketë impakt edhe në qytet. Se pastaj ti e keni parasysh se fillon kompleksi, pastaj edhe Kiri, edhe Buna, edhe Drini, fillon Liqeni, Bura. Futemi një çikë që sa dalim do të thotë. Bora që shkrihet absolutisht. Do të zoti ditën e amën aty. Turistë. Edhe unë jo. Rrim kontakt. Vetëm shkaj.